Ministria e Drejtësisë së Maqedonisë së Veriut ka formuar grupin e punës për përgatitjen e ndryshimeve kushtetuese për futjen e paketës bullgare që do risi kusht nga marrëveshja me Bullgarinë. Partitë politike në pushtet kanë deleguar 10 përfaqësues, ndërsa nga institucionet e shtetit janë emëruar përfaqësues nga kabineti i presidentit dhe sekretariati për çështjet europiane dhe Ministria e Punëve të Jashtme. Këti ekipi 13 antarësh do të shtohen edhe ekspertë të jashtëm juridik. Opozita Shqiptare dhe Macedona në parlamentin e Macedonisë Veriut kanë vendosur që të bojkotojnë punën e komisionit për përpillimin e ndryshimeve kushtetuese. Kërkojt fillimisht një konsenzus politik dhe heqje e përkufizimit 20% për popullin Shqiptar dhe garancin nga Bulgaria se nuk do të kërkojnë më sakrificat të tjera nga Macedonia e Veriut. Pas përgatitjes e ndryshimeve kushtetuese, qeveria, si propozues zyrtar, do e drgoj dokumentin e ndryshimeve në parlament ku do të vjoj debati. Procesi ndryshimeve kushtetuese duhet të përfundoj brënda nëntorit të këti viti nëse Macedonia e Veriu dëshiron të hapë kapituit dhe të vazhdoj procesin e antarësimit në bashkimin e Europian.